Tunin, sikur mos mjafton zgjedhjet e Bashkuar të Amerikës, këtej ne kemi dhe zgjedhje në Bashkimin Evropian, ku vendosen shumë fate, duke parë partit populiste që pofitojnë shumë pik, mund kemi ndryshim të gjithë skenës politike në Bashkimin Evropian. Mendojnë që kush ka ndikimet madh, shtuni, le të themi për zhvillime që po ndodhin në rajon Kosovë-Serbi, zgjedhjet nëntorit apo zgjedhjet që do bën maj që shoh mos gaboj, mos që përqen korrekt, që shoh korrekt, për Bashkimin Evropian, si do keni impakt më të madh për marrëveshjen Kosovë-Serbi? Të dyja bashk janë në fillim qershorit, zgjedhjet, votuesit e 27 vendeve anëtare do të votojnë për përfaqësuesit e Parlamentit Evropian. Dhe duket është ajo që e përmendë edhe vetë që në zgjedhjet e ardhshme duket se bloku euroskeptik, pra edhe i ekstremit të djathtë, identitet dhe demokraci quhet bloku, duket se do të shënojë një rritje të rëndësishme për ta, të konsiderueshme. Nga sondazhet që kemi parë, do të thonë janë diku 90 mandate mund t'i marrin, nga parlamenti i ka diku 720, parlamenti europian 720 mandate. Kjo është një është edhe përfaqëson 90 mandate, përfaqëson diku një rritje goxha të rëndësishme për ta. Dhe do pozicionohen si grupi i tretë më i rëndësishëm pas grupit i parë konservativ, i dytë socialisti, ta do të bëhen të tretat. Do të thonë po marrin dhe po ecin goxha përpara, po marrin goxha pushtet sa i përket parlamentit. Por prap nuk është një pushtet determinues, se unë e përmenda, jemi 90 te 720. Domethënë nuk është diçka, është për tu nënvizuar, por nuk ka për të ndryshuar diçka në mënyrë qëndrueshme më njëherë një gjë e tillë. Dhe duket që edhe fushata që do ndodhet do të dominohet nga pakënaqësitë europiane, nga pakënaqësitë ekonomike, nga problemet e sigurisë, nga problemet me emigrimin e paligjshëm, faktorët e tjerë ndikues që janë të lidhur me ngrohjen globale, por edhe nga lufta në Ukrainë. Dhe problemi kryesor i Bashkimit Evropian është që është një bashkim që ka brishtësi në unitetin e tij, dhe këto përçarjet sa vjen po theksohen, po dalin gjithmonë e më në pa. Brexiti ishte njëri nga komponentët, kapitulli që ishte, si themi, kapitulli i parë i problemeve të cilat e krijonin, do të thënë, sfida Bashkimit Evropian. Tani ke Viktor Orban, që është fytyra e një krize tjetër të unitetit, edhe me ato që ka bërë në bllokimin e ndihmës ndaj Ukrainës. Por ka për të pasur ndryshime edhe sa i përket leadershipit, sepse Ursula von der Leyen pritet të kërkojë një mandat dytë, nuk e ka bërë akoma zyrtarisht. Pra në krye të Komisionit Evropian do të shikojmë si do të ndodhi, gjasat janë që do të kandidohet prapë për një mandat të dytë. Por sido që të jetë, edhe nëse kandidohet dhe zgjidhet, edhe nëse kandidohet por nuk zgjidhet, edhe nëse nuk kandidohet, do të ketë një rotacion në pozitat kryesore të Bashkimit Evropian. Është një vit që do të ketë rotacion, do të ketë ndryshime, pozitat e komisionerëve do të ndryshojnë, dhe është një gjendje tranzicioni e cila sjell ndryshime edhe në agjendën e politikave, edhe në mënyrën se si do zbatohen prioritetet e Bashkimit Evropian, edhe presionet që do të ushtrohet edhe në Ballkan.